Kur e pash për herë të parë Shqiponjën, më la përshtypjen e një gruaje të fisme që e mendon fjalën e qetë, por jo. Poezitë e saj janë kaq të vrullshme dhe ndjenjat e saj janë kaq të fuqishme dhe që lëvizin kaq shumë. Kur i lexon, shpirtin e Shqiponjës e kupton shumë mirë se sa i lëvizshëm, sa i qetë, sa loton, sa dhimbje dhe si e ndjen dhimbjen, sa bukur e trajton atë, edhe në poezit që ajo ka krijuar. Dashurin e ka parë në këndvështrime të ndryshme, dhe me të vërtet dashuria ajo është. Shqiponja, të uroj suksese të mëtejshme në poezit e tua, sepse ti do të vazhdosh. Shpirti yt jeton dhe jeton vrullshëm. Pavarësisht se me buzëqeshjen tënde dhe me qetësin tënde, në pamjet parë nuk ta jep përshtypjen. Të respektoj si poete, por edhe si Shqiponjë. Në orët e mesditës sot, isha me artisten Margarita Xhepa. I kisha dhënë disa ditë më përpara librat e tu. Dhe ajo, me shumë kënaqësi, i ka lexuar, sigurisht ka përzgjedhur dhe ka krijuar një këngë të bukur poetik. Ndoshta nuk janë të gjitha në këtë mbrëmje, por disa prej tyre ju do t'i ndiqni, madje edhe urimin e saj për Shqiponjën do t'a ndiqni. Shqiponja, ke lënë mbresa. Në vazhdim, është më bukur që të ndjekim artisten Margarita Xhepa. E dashur Shqiponj, i lexova të dy librat e tua. Më dhanë kënaqësi dhe emocion, emocion i bukur, arti i vargut të poezisë tënde. Bota jote e madhe, poetike, ngacmohet bukur nga realiteti dhe hedh në letër me ndjesi të holla, vargje të sinqerta, të bukra, të thella, që udhiken nga mendimi dhe emocioni. Vargu jot është i vërtet, është toksor, është realist. Vargu jot është magji, është fisnik. Aty del shpirti madh i joti, me gjërat më të bukura që ka jeta, si që është dashuria, bukuria, gëzimi, dhimbja dhe loti. Loti që në rapikon për njerëzit që se kemi pranë, nostalgia për vendin, malli për njerëzit, për vendlindjen. Të gjitha këto kalojnë në një bukuri të jashtëzakonshme, me ngjyrat më të bukura që përdor poeti, dhe unë do të lexoj disa vargje për të shpërfaqur shpirtin tënd tepër të hollë dhe elegant, femëror, të përgëzoj për këtë lirizëm të hollë femëror që ke ti e dashur. Faleminderit. Poezi e parë. Shqiponja. Me emrin tënd më pak zuan atë ditë kur linda, o Shqiponjë. Dhe se di, as pak atë ngjava, guximin krahasom si për pyjeve, maleve e deteve të pafundme, por si ti unë nuk fluturova, nuk shetita për si ti, kot pra embrin ty ta mora. Guximtare ty të thonë dhe vërtet e tillje, në gjakun e mirave ke ngritur fole. Nga gjithë shpend të botës, forcën tënde kudo le. Edhe unë e tillë jam, dua të mbroj gjithë shka kam, se po mbrojta këto që kam, mirë, bukur dhe mender, por si unë s'ka të dytë, krye lartë që ndroj për herë.
ik nenne. At u echt een groot. Even een diemer. Kuratsari era te forta tampin. At u gizkush, gizmon, gen metemaden en grotesive spirte malasien. At u echt een groot. Och, san groot. Voleza me dashur per gizkand. Në bot zemër vrar të dështuar sy përlotur e malluar vetëm tek nëna shkojm aty gjejm fjalën ilaç shpirtin shërojm aty është ngrot oh sa ngrot gjithmon ngrotësia e shpirtit të saj shkrin dhe malin me dëbor. Babaj tim, kur ti baba më troket në der, në shtostin unë djej prënd ver. Lart, një lutje të madhit të Zot, ti kemi pran për jetë mot. Je për ne si drita e djelit, shpirti yt i shtatë ngjyrave të ylberit, i frymëzimi i çdo zëmbre të e gjaku që rrjedh në dej. Bashk me mamën mbretëresh, më zbukuroni këtë jetë, vitet të lumta të urojme në çdo çast Zotin bekojme. Shpirtin e dhe mere, o valj, zemrën time, të lundroj për natë dhe, e të shmallet natë brije, natë male, ku kam le. Mere, o gjethe zemrën time, zdo të lodh ty aspak, mere shpire natë pyje, se pëndyshe do pëlsas. Ver, o lule zemrën time, si kuror në të livadhe, le të shmallet e të shlodhet me të bukrat petale. Mere o zok zemrën që djek pluteroje në dritësi, se foleza më e djelte ka emër të shenjtë Shqipëri. Të dua, o jetë, të dua gjerë në dhambje, o jetë, edhe kur halli më bën të ndihem keq, edhe kur lumturia më kthen shpinën, edhe kur asnjë lek s'kam në xhep, edhe kur para pasqyrës me vezullime kaloj e mërzitur vetmin time, unë përsëri të dua, o jetë, se ti je bujare edhe trime, e sërish më ktheni gjithë shka, e më jepë nota gëzimi dhe lunturie, se te këti jo vetëm e mira, por edhe keqa një vend e ka. Edhe pse e vështirë je, unë përsëri stële, se të dua më jetë e shtrejnët, ashtu si qie. E dashur shqiponj, pak vargje në emër të dashuris njërzore, të mërdheneve njërzore. Titulohet Zambaku i Bardh. O fletës e zambakut, paskyre bukuris, shtë duhet veste majit, dy lot prej zemërsime në gjitë tu më shihi, për jetës si kujtime, si mal të dashuris.
se vesa prandverore, humbet për para diellit. Po lotët që derthun, me afsh e pshërëtim, do bëjnë bifaqen tënde me mira rutullime, si yjet, si për qelit. E dashur Shqiponj, ti thash këto vargje, se ti e meriton, se ti e vetë poezia. Poezia është sinteza artit, poezia është muzik, janë gjyrat më të bukra që ka jeta, dhe këto janë brenda teje si një pasuri. Faleminderit dhe njëherë për kënaqësinë që më dhe. Të uroj shëndet dhe suksese.